Rruga tjetër është rrugë pa kthim, por është edhe një rrugë pa krye. Unë nuk mendoj se hallet dhe sfidat e Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë, dhe nuk di forma të mosbindjes civile që shkojnë në dhunë jo verbale, por në dhunë fizike, dhe edhe me shkatrim dhe djegje. Kjo është rrugë pa kthim, është rrugë pa krye për ato që kanë marrë përsipër të bëjnë, por që kjo nuk i shërben as Shqipërisë dhe as shqiptarëve.